C'est parce que avant avait shërbimit meteorologjik ushtarak dhe shtetëror, pritën situata me rreshje mesatare të dendura, kështu që jemi pikërisht në kohë për të filluar. Detyrimisht do të kemi probleme, por masat janë marrë të gjitha. Të gjitha bashkitë ju lutem sektorët e emergjencave civile dhe sektori zjarfikës duhet më parë t'i prezantojnë kryetarit bashkisë situatën, të dalë gjithë personeli bashkisë që paguhet për atë punë në operacion, të dokumentohet me shkrim dhe me foto që është ezauruar e gjithë mundësia dhe potenciali me personel, me mjete dhe me gjithë shka që ka bashkia, dhe atëherë kërkohet ndihma e institucionit prefektit dhe agjencisë kombëtare të mbrojtjes civile.